Edhe këtë fundja vazhduan ndeshjet e kualifikimeve për ngritje në kategori në futbol. Rezultatet e ndeshjeve vështirësuan kualifikimin e futbolistëve tanë. Futbolistët e Ulqinit deri më tani kanë vetëm triumfin si vendas kundër Iskrës së Danilugradit, derisa në ultim në Berane, ku ndeshën me Radniçkën psuan e po ashtu psuan edhe në ndeshjen tjetër me ekipin e Iskrës në Danilugrad. Përveç dy rezultateve negative nga futbolistët tanë, çështjen e kualifikimit e vështirëson edhe fitoria e Radniçkit ndaj Iskrës me rezultatin 2-1. Punët akoma më të vështira bëhen edhe për trajnerin që të mërkurën nuk do të ketë të gjithë ekipin në dispozicion. Dy karton të kuq dhe një lëndim janë ndëshkimi tjetër i ekipit në rrugtim. E vetmja shpresë e ekipit të Ulqinit për të kualifikuar tutje është fitoria me 3 gola diferencë ndaj ekipit të Radniçkit në ndeshjen që do të luhet në Ulqin. Mundësit për ngritje në kategori janë venitur dukshëm edhe pse nuk janë të pamundura, gjithçka varet nga rezultati i smërkurës në stadiumin e Olimpikut, ku do të takohen Federali me Radniçkin ora 17:30. Në palestrën e shkollës mesme publike u mbajt turneu në basketbol Tafla System. Morën pjesë 6 ekipe, klubi i basketbolit sotomore, Shushanj, i Boys dhe Nikoqirët Ulqinin nga Mali i Zi dhe nga shteti jam Shqipëria, përfaqësuesja Shqipëris U16 dhe komshinjt Vllaznia Shkodrës. Të shturin u takuan sotomore me kombëtaren U16 Shqipëris, ndeshje që përfundoi me rezultatin 62-56. Pastaj Ulqini me Boys fitore Ulqinit me rezultatin 73-52, Boys Vllaznia, triumfi Vllaznis me rezultatin 43-76 dhe ndeshja fundit e së shtunës ishte Ulqin me përfaqësuesin e Shqipëris, ndeshje kjo që përfundoi me rezultatin 46-49. Të dielën u luajtën edhe ndeshjet për vendin e tretë ndërmjet Vllaznisë së Shkodrës dhe përfaqësuesës U16 Shqipëris dhe finalja ndërmjet Ulqinit dhe basketbollistëve të sotomores. Në finalin e turneut të tretë me rall Tafla System triumfoi ekipi i sotomores me rezultatin 54-66 për mysafirët. Kujtojmë se triumfuesi i turneut të parë ishte ekipi i Monarit që në finalen poshti Ulqinin, derisa i turneut të dytë ishte Ulqini ku në finale u takua me ekipin e Mediteranit.
Thank you.